Sot do të flasim për motivet popullore. Më saktësisht, do të flasim për veshjet popullore, qilimat, instrumentet muzikore, ushqimin tradicional dhe sofrën, nga se këto 5 elemente futen në motivet tona popullore. Le të fillojmë me veshjet tradicionale apo veshjet popullore. Veshja tradicionale apo veshja popullore është një nga faktorët që e dallon vendin ton nga vende tjera. Materialet dhe mënyrat se si këto rroba janë krijuar gjatë historisë nuk kanë ndryshuar shumë. Nëse ndalemi dhe analizojmë rrobat e djemve dhe rrobat e vajzave, shohim se dominojnë tri ngjyra: e kuqja, e zeza dhe e bardha. Le të shohim më afër rrobat e djemve. Pra, veshja popullore e djemve përbëhet nga plisi, këmisha, tyrçet, jeleku, brezi dhe upingat. Në anën tjetër kemi veshjen popullore të vajzave, e cila përbëhet nga këmisha, fundi, jeleku, pshtjellaku dhe shamia. Përveç veshjes popullore, në motivet tona popullore bënin pjesë edhe qilimat. Le të flasim pak edhe për ta. Qilimi është një tapet tradicional shqiptar i cili përdoret për të zbukuruar dhe shtruar gjyshemen e dhomave të shtëpive tona. Le të shohim disa shembuj të qilimave. Nëse ndalim edhe i shohim, me kujdes edhe këtu vrejmë tri ngjyra kryesore: e kuqja, e bardha dhe e zeza. Mund të ketë edhe ngjyra të tjera, megjithatë këto tri ngjyra janë si ngjyrat më kryesore apo ato që dominojnë qilimat. Qilimat punohen me fije leshi. Ata kanë forma të ndryshme por të rregullta. Kanë ngjyra të cilat përsëriten dhe forma të cilat po ashtu përsëriten duke krijuar harmoni me njëra tjetrën. Për bërjen e një qilimi duhet edhe vizatimi teknik. Le të shohim dy shembuj. Pra, fillimisht bëhet vizatimi teknik e mandej duke u bazuar në të, krijohet qilimi nga fije leshi. Përveç veshjes popullore dhe qilimave, edhe instrumentet muzikore futeshin në motive tona popullore. Lahuta, qiftelia, fylli. Lahuta është një vegër popullore me harg dhe me një korë të përbërë prej qimeve të bishtit të kalit. Trupi lahutës bëhet nga një copë vetë me druri, ndërsa harku i lahutës bëhet zakonisht nga druri i thonës. Qiftelia është një instrument tipik shqiptar, është ndërtuar nga druri dhe ka një formë të zgjatur. Ka vetëm dy tela, prej nga dhe ka marrë emrin qift dhe tela, dhe më thonë dy tela qift. Fylli është vegël muzikore popullore me frym, e njohur sidomos si vegla e barinjve. Madhësia e fyllit është 18 deri 20 cm. Fylli ndërtohet prej drurit të bushit, por edhe nga gypa metalik. Në motivet tona popullore futen edhe ushqime tradicionale. Në ushqimet tona tradicionale bëjnë pjesë pitet, tushit, flia, si dhe shumë e shumë ushqime tjera të cilat në të kaluarën servoheshin në sofër. Sofra është kjo pjesa që po e shihni në fotografi, e cila krijohet nga druri, ka formë të rrumbullakët dhe është e rrafshët. Zënës të dashur, këto ishin disa elemente nga tradita tona. Miru pafshim!